Rinor Frangu, me profesion është jurist dhe i punësua në administratën komunale si zyrtar ligjor. Krahas profesionit të ti, a i se fundi talentin e ti e ka sprovuar edhe në publicistik. Djen e pranite shumë dashamirve, ka promovuar librin e ti të parë të tituluar për të imaginatës, i vlerësuar si një libër me karakter psikologjik, i cili kryesisht u dedikohet të rinve që kanë vështërsi të ndryshme gjatë jetës. Gjatë një bisede për televizionin Liria, Rinor i shpjegon se bëhet fjalë për një vepër artistiko-letrare, e cila përmes një rrëfimi i ulzon të rinit se si të gjenden në situata të ndryshme. Libri pak a shumë prombon, do me thonë, nxorje aktuale për diqëmëri, dhe në anën tjetër një fiksion i cili më ka detyru mu personalisht t'i kaloj edhe kufit e ati fiksioni, do me thonë, imaginatës, që ma në të soj të këtë e paraqes një vepër artistike e letrare, pak a shumë që të udhërofej një të ri se si të veproj një situatet të caktuara. Libri kryesisht u dedikohet të rinve, nga sa të janë me të atakuarit nga dukurit e ndryshme. Autori spikoze, çdo i ri që do ta lexojë librin, e ka një motiv më tepër që me pozitivitet të orientohet drejt gjatë jetës. Mendoj se sistemi ose mënyra se si funksionoj gjërat në vendin tim, nuk ka i pët mundësin që gjithë se cili ta promovi vetën së sa vlinët e vërtit. Dhe kjo është arsyeja që pak a shumë një munduar që një i ri, kur ta lexon këtë libër, ta ketë një motiv më shumë dhe të mos dërzohet drejt qëllimit e tij që i ka para vetes. Të merresh me shkrime është sfiduese, shpjegon autori. Të njëjtin mendim e ka edhe për botimet, por sipas tij vullneti mund të gjitha, ndërsa thotë se libri ka karakter psikologjik. Personalisht nuk kam marrë asum ku ka ndoshur 3-4 javë, një muaj prapërsisht, për arsye se kur e ke të qartë ose pasqyrën e asaj se çka ti do ta shkruash, rrjedhimisht edhe vinë gjërat, do me thonë, njëra aktuale dhe kur është diçka prekse, vjen një rrjedhës edhe vetë. Si pas mendimi tim të botësh, nuk është edhe lejtë për më vorët se qka botën, nëse botën kësi loj të librave motivuës dhe se aktual, është për mu shëntimi po flasë, është paksa ma e lejtë, sepse në kom posë edhe bisetat të ndryshme edhe me shëtërin time, kom posë bisetat të ndryshme me një personat të cilët janë edukuat për profesionin e ti caktum, për në pak këtësisht nuk ju ka i për mundësia që ajë ta promovoj se sa vlen ajë. Dhe paka shumë këtë biseda unë i kam përmbledhur dhe jam munduar që t'i kthej në letër dhe këtu jam munduar që t'i adresej gjithë se cilët për atyre që e ndjenë mungesën dhe motivit, e ndjenë mungesën se ditë mira po vinë dhe unë me onë të këtë libri jam munduar që t'ja dëshmoj atyre se nuk duhet dërzuar drejt qëllimet të tyre dhe do të vazhdoj t'i ndjek ato. Ndonë se i ri në mosh nuk e përjashton mundësin që në të armën të sfidohet edhe me ndonjë temë tjetër. Unë dam nga ajme këtë shpresë, ndërsa autori në fund ka falenderuar të gjitha ta që e mundësuan daljen e dritë të këtij libri.